Shkolla Shqipe, Kishës Ortodokse Shqiptare, SHN Trinia në Boston, Gjuhë Identitet Kombëtar. Kristiana Sadikja, mësuese në Shkollën Shqipe, Shkolla e së dielës e Kishës Ortodokse Shqiptare, SHN Trinia në Boston, thotë se ajo prej 9 vitesh drejton Sunday School, ose si themi në Shqip, Shkollën e së dielës, e cila ka fillimet e saj me krijimin e organizimit të Kishës Ortodokse Shqiptare në diasporë, SHN Trinia në Boston në shtetin e Massachusetts. Në këtë shkollë kanë krijuar gjatë kësaj kishe u caktuan nga ky komunitet krishter ortodoks për të angazhuar në rritjen shpirtërore dhe edukimin fetar të fëmijëve peshkopët e mëparshëm, i mësot Mark Lipa dhe i mësot Elia Katre. Për vite u përkujtesën në këtë enori famulli të ketë vazhdimësi në mbarvajtjen e kësaj shkolle për të rritur dhe edukuar brezat e rime këto tradita dhe vlera të trashëguara nga vëllezërit. Nësë kjo përkujdesje vazhdojnë dhe sot, duke bërë detyrën fisnike dhe punën e bukur që nisën të para ta në bekim në irësisë të timi tropolitit të atërshën i mëzot Ilija Katre, tashmë që ka ndruar jetë, fillova të japë mësime katekizmi në gjuhën kishtare në këtë kish në shtator të vitit 2015, irësia të timi tropolitit Ilija, duke ditur aktivitetin tim në kishën ortodokse të Shqipërisë si mësuese katekizmi, më kërkoj që të kujdesesha për vazhdimësinë e mësimdhënies të fëmijëve krishter ortodoks, duke bërë gjithë procesin e mësimdhënies në gjuhën tonë amtare shqipe. Mësimin e zhvillojmë në klasë, e bëjmë në gjuhën shqipe dhe arsyeja është që të ruajmë gjuhën tonë dhe brezë. Kam studiuar në Shqipëri për sociologji dhe për vitin 94 kam qenë pjesë aktive në rinin ortodokse të Shqipërisë, thotë Kristiana.